2 fatura prej $650.000, një prej të cilave e kryer nga Binjada Trade nga Skocia. Kjo kompani rezulton të ketë lidhje të forta ruse, ndërkohë që prokuroria ka kërkuar nga FBI dëshmitë e dhënë nga lobisti Nik Muzin për burimin e parave që ai ka marrë për të ndihmuar Partinë Demokratike të Shqipërisë. Ndjekim Anila Hoxha. Kemi kërkuar prokurorisë dhe ju nxis dhe ju ti kërkoni ti bëj publike përgjigjet e ardhura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Britania e Madhe. Për dulje dhe për cila nga SBA të $1 tjetër prej $650.000, mbi çështjen e njohur ndryshe si Mother Jones, sipas emrit të revistës amerikane që denoncoi skemën e financimit për të lobuar në SBA takime me kongresmen amerikan. Sipas akteve të ardhura nga letër porositë mbërritura nga SBA dhe Skocia, rezultojnë në mënyrë të qartë pagesat e bëra dhe të padeklaruara, çfarë nënkupton se subjekti Partia Demokratike nuk ka bërë asnjë deklarat për këto pagesa në kundërshtim me ligjin. Nga provat administruar në dosje, rezultojnë të jenë kryer 2 pagesa në shumën prej $650.000 për efekt lobimi në SBA, të cilat nuk janë deklaruar ligjërisht nga subjekti Partia Demokratike. Por sipas liderit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, marrja në pyetje e tij si dhe e Gazmend Bardhit, Arbenistanit dhe shefit të financave të kësaj partie, Ilir Dervishi, kryhet 6 muaj pas dërgimit të letër porosive që sipas zotit Basha vërtetojnë se nuk është konsumuar asnjë vepër penale. Hetimi i hapur tash për 1 vit e gjysmë bëhet mbi bazën e nenit 190 për çështjen e plotësimit të formularëve të deklarimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pra, çështja që po hetohet me kërkesë të Partisë Demokratike është nëse këto formular janë mbushur apo jo siç duhet. Ky është hetimi dhe jo gënjeshtrat dhe shpifjet për cilat është investuar fuqimisht qeveria, e cila e aktivizon këtë hetim sa heri duhet për nevoja politike. Ka 1 vit e gjysmë që ka nisur ky hetim, ka më shumë se 6 muaj që kanë ardhur përgjigjet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe nga Skocia, të cilat vërtetojnë se as Partia Demokratike, as një drejtues i Partisë Demokratike nuk ka shkelur asnjë ligj, as në Shqipëri, as në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe as në Britaninë e Madhe. Por ndërkohë prokuroria thotë se njëra nga këto pagesa është kryer nga Binjada Trade, e cila ka si pronare 2 shtetaset ruse, Viktoria Valkoskova dhe Natasha Radisheva. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mblodhi sot kryesinë e Partisë Demokratike për të dhënë udhëzimet për organizimin e protestave. Basha mësohet se ka kritikuar shumë prej antarëve të kryesisë, duke ju kërkuar që të jenë në ballë të protestave dhe jo në kafe. Basha i kërkoi drejtuesve të Partisë Demokratike që krahas protestave të nisin përgatitjet për zgjedhje. Për Partinë Demokratike ato janë zgjedhje të reja të parakoshme. Ndjekim Elda Menga. Lulzim Basha nisi javën duke ju kërkuar llogari ish deputetëve dhe antarëve të kryesisë së partisë për protestat të organizuara nga opozita. Kryedemokrati nuk i kurseu kritikat për prezencë të pakët dhe jo aktive në terren. Takime intensive me qytetarët dhe jo takime kafeneve me njëri tjetrin, citohet të ketë thënë Basha në mbledhjen me dyer të mbyllur. Kryedemokrati nuk mundi të ishte në protestën e fundit për shkak të angazhimit në takime ndërkombëtare në Bruksel, por nga vërejtjet e tij la të kuptohet se nuk ishte i kënaqur me punën e kryesisë së partisë. Protesta e radhës së opozitës është të njëjtën para parlamentit, ndërsa protesta e tretë kombëtare është lajmëruar pas ditën e 13 prillit para kryeministrisë. Krahas kryeqytetit, kryedemokrati Basha kërkoi që protestat të shtrihen në çdo rreth. Sipas problematikave të qytetarëve, takimet për organizimin e protestave me shumë gjaz do të marrin ngjyrimet e fushatës elektorale. Pas porosisë zotit Basha se strukturat e Partisë Demokratike duhet të jenë gati për zgjedhje të parakoshme në çdo rast.
Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve i kërkoi ndihmë sot Kuvendit për shkak se kriza politike mund të dëmtojë përgatitjet për zgjedhjet. Klemen Zguri tha se konflikti politik po reflektohet në punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Klemen Zguri, kreu Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, shfrytëzoi raportimin vjetor përpara Komisionit të Ligjeve për të kërkuar më shumë mbështetje nga Kuvendi. Përplasja politike me shumë gjas nuk ka për ta lënë KQZ-n pa e përfshirë në vorbullën e vet. Sepse përplasja politike do godas dhe zgjedhjet lokale së paku në administrimin e tyre. Nëse ndodh, atëherë Kuvendi duhet t'i japë mbështetje të përforcuar KQZ-s. Duhet të mbrojë pavarësinë e saj. Duhet ta inkurajojë në zbatimin me fanatizëm të ligjit. Që zgjedhjet lokale të zhvillohen me sukses, ato ka nevojë për një administratë të vendosur, të fortë, serioze e profesionale. Zoti Zguri shpjegoi se përse pika 7 e rekomandimeve të Kuvendit ishte e pamundur të realizohej. Lidhur me bashkëpunimin me drejtorinë e përgjithshme të gjendjes civile, për përmirësimin e regjistrave dhe sistemit të adresave, nuk kemi bërë asgjë. Kemi hasur në indiferencën e plotë të drejtorisë përgjithshme të gjendjes civile. Për kontrollin dhe verifikimin e shpenzimeve financiare të partive politike dhe fushatave elektorale, tha kreu KQZ Zguri, janë rishikuar të gjitha aktet dhe udhëzimet e miratuara nga KQZ dhe në fund së shpejti do të miratohen aktet dhe udhëzimet e reja të cilat do të zbatohen në zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore. Avokatët e Elbasanit kanë nisur bojkotin e seancave gjyqësore si reagim për vrasjen e kolegut të tyre Revi Gura. Avokati i Shullazit, mik me familjen Çapja, ka patur shumë klient me dosje të pasur kriminale. Gura u ekzekutua në Elbasan ditën e shtunë. Ne si dhomë avokatie sot u mblodhëm bashkë me kryetarin dhe gjithë kolegët dhe vendosëm të bojkotojmë çdo gjyq deri me afat 5 ditor. Kemi lënë një mbledhje të dytë ditën e premte në orën 12 për të parë se kush është censuria dhe çfarë vendimi do marrë dhoma e Elbasanit bashkë me dhomën kombëtare të avokatisë. Të godasësh një gjyqtar është e rëndë shumë. Të godasësh një prokuror është e rëndë shumë. Por të godasësh një avokat është shumë e rëndë. Unë mendoj që është goditur një nga kordonat e shtetit. Institucioni i avokatit ka rënë për mendimin tim. Asnjë përfaqësues i dhomës kombëtare të avokatisë nuk ka qenë i pranishëm në varrimin e 50 vjeçarit Revik Gura. Kjo ka indinjuar dhe më tej kolegët e tij në Elbasan, pasi zoti Gura ishte edhe antar i dhomës kombëtare të avokatisë. Avokatët e Elbasanit do të mblidhen më 29 mars sërish për të vendosur vijimin ose jo të protestës së tyre. Sipas dhomës së avokatisë në Elbasan, identifikimi dhe gjetja e autorëve duhet të ishte bërë në kohë rekord. Nuk është rasti i parë sipas tyre që ngjarje të rënda kalojnë pa autor. Revik Gura, i njohur si avokati i Shullazit dhe familjes Çapja në Elbasan, u ekzekutua me plumb pas koke më 22 mars në një lokal në qendër të Elbasanit. Autori më pas u largua me një mjet tip Benz, i cili u gjeti djegur në dalje të qytetit. Asnjë informacion zyrtar nuk bëhet më tej i ditur nga policia, edhe pse janë marrë në shqyrtim kamerat e sigurisë dhe dëshmitë e personave të pranishëm në vendngjarje. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj kërkoi që të shtyhet afati përfundimit të vettingut në polici. Ky proces ka shumë vonesa dhe së fundmi janë bërë edhe ndryshime. Vettingu do kryhet nga shërbimi i kontrollit të brendshëm. Vettingu në polici është e pamundur të kryhet brenda afatit mars 2020 parashikuar në ligj. Për këtë, Ministri i Punëve të Brendshme Sander Leshaj i kërkon Kuvendit heqjen e këtij afati kohor. Në ligj nuk bëhet asnjë ndryshim substancial. I vetmi ndryshim është heqja e limitit kohor të marsit 2020 që e bën ligjin praktikisht të pamundur për të zbatuar dhe në vend të 2 komisioneve të përkohshme që do të ngriheshin me ligjin aktual, të vazhdoj SHQB-ja të kryej detyrën për të vetuar pjesën e mbetur të policisë së shtetit, gardës dhe vetë SHQB-s. Ministri Leshaj përpara Komisionit të Sigurisë Kombëtare shpjegoi se në fazën e parë vettingut do të kalojë trupa e SHQB-a dhe oficer drejtues. Nga Komisioni i jashtëm i vettingut do të vetohet trupa drejtuese e policisë shtetit, pra rreth 300 drejtues të policisë shtetit, që në thelb përbën që nga niveli komisariat e deri në drejtorinë e përgjithshme dhe vetë SHQB-ja. Dhe pastaj pjesën tjetër do të kryhet nga vetë
shoqëbaja. Suksesi reformës në drejtësi, tha ministri Sander Leshaj, lidhet ngushtësisht me bashkëpunimin e policisë së shtetit. Investimet në ekonominë shqiptare kaluan mbi $1 miliard. Pjesa dërmuese është në sektorin e energjisë, në atë të nxjerrjes së naftës, por edhe në pasuritë e paluajtshme dhe në sektorin financiar në vend. Investimet e huaja në Shqipëri shënuan një rekord historik vitin e kaluar duke kapërcyer për herë të parë shifrën €1 miliard. Të dhënat e fundit nga Banka e Shqipërisë tregojnë se për gjithë vitin 2018 kompanitë e huaja investuan saktësisht €1 miliard e 21 milion në ekonominë shqiptare, me një rritje prej 13.5%, krahasuar me një vit më parë. Megjithatë, shifra totale e investimeve të huaja maskon një dobësi strukturore. Vetëm një pjesë shumë e vogël e tyre kanë shkuar në sektorin e manufakturës, i cili zgjeron bazën prodhuese të ekonomisë. Të dhënat e detajuara tregojnë se pjesa dërmuese e investimeve nga jashtë kanë qenë vetëm në 4 sektorë që janë energjia, industria nxjerrëse, pasuritë e patundshme dhe sektori financiar. Për vitin 2018, kompanitë e huaja investuan €467 milion në prodhimin e energjisë dhe sektorin e gazit, pjesa dërmuese e të cilave vjen nga gazsjellsi TAP dhe Kaskada e Devollit. Në industrinë nxjerrëse, veçanërisht naftë dhe miniera, u investuan €171.1 milion, ndërsa në aktivitetin e pasurive të paluajtshme €115 milion. Të huajt duket se po blejnë gjithmonë më shumë prona të patundshme në Shqipëri, veçanërisht në Tiranë dhe zonat bregdetare. Banka e Shqipërisë nuk e detajon se sa prej këtyre investimeve vijnë nga individ të huaj që blejnë prona në Shqipëri dhe sa vijnë nga bizneset. Por në total, vitin e kaluar të huajt investuan €115 milion në aktivitetin e pasurive të paluajtshme, edhe ky një rekord historik. Fermerët e gërmenjit në Lushnjë ankohen se vreshtat e tyre mund të thahen për shkak se mungon vaditja në këtë kohë shumë të thatë. Gërmenji në njësinë administrative Lekaj në bashkinë e Rogozhinës është përzgjedhur pjesë e projektit të qeverisë 100 fshatrat. Relievi dhe pozita gjeografike që ka ky fshat kanë nxitur banorët i përkushtojnë kultivimit të kulturës së rushit. Rreth 80 hektar është sipërfaqja e vreshtave të mbjellë në vite nga këta banorë që i kanë mundësinë vetme ekonomike. Por shqetësim për fermerët e gërmenjit mbetet mungesa e ujit, pasi sistemi i vaditjes ka 10 vjet që nuk funksionon për shkak të amortizimit. Banorët detyrojnë të gjejnë alternativa të tjera për të siguruar ujin duke hapur puse, por kjo është një zgjidhje e përkohshme pasi nën toka në këtë zonë nuk ka shumë ujë. Të buqia nuk i ka syt askush, as në kanë pa, as në kanë pyet, as nuk në shohin. Ka 45 vjet që ky rrjeti vaditjes tu i këtij rezervuarit malë nuk vadit asnjë. Ne kemi pasi lag me kanalin e Okshtonit, ai nuk funksionon. Nuk po gje vend bërktis çuni, që ti ke çunin e jashtë shit rrive dhe mund me grundë se ndryshe këtu s'ka asnjë lloj tarme. Për ne emergjenta është sistemi i vaditjes. Ne këtu bëjmë sakrificë me mjete primitive. Nuk interesohet as don me ditë njëri fare se ç'a bën ky popull këtu. Po kemi mendu për të bërktis, mos kem ku shkojmë. 80% e banorëve të këtij fshati kanë si burim kryesor ekonomik të ardhurat nga vreshtaria. Afrimi i stinës së nxehtë dhe mungesa e vaditjes rrezikon që vreshtat e fshatit Gërmenj të mos kenë rendimentin e duhur, duke çuar dëm mundin e banorëve. Për fermerët e Gërmenjit shqetësim mbetet edhe mungesa e subvencioneve. Ata thonë se nuk kanë përfituar asgjë dhe pse kanë aplikuar sipas rregullave të Ministrisë së Bujqësisë. Ditët e fundit, disa vatra zjarri janë shfaqur në zonat pyjore të vendit. Dje zjarri përfshiu malin e Dajtit, ndërsa sot në Lushnjë dhe Berat po digjen pemtore dhe ullinj. Dyshimet janë se këto zjarri janë të qëllimshme, por edhe favorizohen nga koha e thatë dhe nga era. Në Lezhë, Tiranë së fundmi në Lushnjë dhe në Berat janë aktivizuar zjarre shumë të forta që kanë dëmtuar pemtore, por edhe pyje. Zjarri më i fundit është shfaqur pranë qytetit të Lushnjës, në zonën pranë varrezave publike. Më të dëmtuara nga zjarri janë pemët frutore të mbjella në anë të Përrojit, në një sipërfaqe prej 5 hektarësh. Era favorizoi zjarrin, ndërsa policia nuk përjashton mundësinë e një zjarrvënie të qëllimshme. Ndërsa në Berat zjarri ka përfshirë platacionin me ullinj në fshatin Velabisht. Zjarri ka marrë përmasa më të mëdha drejt platacionit me ullinj. Me gjithë ndërhyrjen e zjarrfiksve, flakët kanë shkrumbuar 10 rrënj ullinj. Nuk është hera e parë që vetë fermerët bëhen shkaktar të zjarreve ndërsa pastrojnë shkurret dhe barrat rreth pemëve me ullinj.
Pas ditëve në për farmaci në Tiranë dhe në gjithë vendin mund t'ju shërbejnë persona që nuk janë të specializuar apo nuk kanë një diplom për të shitur ilaçe. Alarmi për këtë abuzim të rrezikshëm është dhënë nga vetë urdhri farmacistëve. Ndjekim Alma dhe Miraj. Nëse ju duhet të blini medikamente në orët e vona të pasdites apo në fundjavë, bëni kujdes në farmacit ku drejtoheni, pasi shpesh ata që ofrojnë këtë shërbim nuk janë farmacist. Urdhri i farmacistit ngre me shqetësim këtë fenomen pasi ka konstatuar disa raste në Tiranë dhe në përrethe. Pra ndodh që në farmaci, sidomos në oraret e vona të ditës, pra pas orarit zyrtar dhe në ditët e fundjavës, në disa farmaci të veçanta shërbejnë farmacistë të cilët nuk e kanë të drejtën e ushtrimit të profesionit. Rastet e rëndom janë student, bashkëshort të farmacistëve ose të farmacistëve, janë personat të cilët janë diplomuar për farmaci, por që nuk e ka kaluar me sukses provimin e shtetit, të cilët krijojnë premisa për rrezikimin serioz të shëndetit të popullatës. Heqja e disa kritereve për të hapur farmaci në ligjin e shërbimit farmaceutik ju lë vend këtyre abuzimeve që në fakt riskojnë seriozisht shëndetin. Sot që thamë boshllëqet ligjore, marrë një drejtues teknik, punëson një drejtues teknik. Urdhri i farmacistëve kërkon që këto shkelje të ligjit të konsiderohen shkelje penale dhe drejtuesi teknik, i cili ka përgjegjësi për këto shkelje të ndiqet penalisht. Nga ana tjetër, urdhri u kërkon qytetarëve që kur drejtohen në farmaci, duhet t'i kërkojnë farmacistit dokumentin që u vërteton që ai është i licencuar si farmacist. Kryeministri premtoi studentëve protestues transparencën financiare të universiteteve nëpërmjet portalit transparenca.al dhe prezantimin e tij e bëri sot. Transparenca financave të universiteteve ishte një nga kërkesat e studentëve protestues, të cilën qeveria kërkon të realizojë përmes një portali të quajtur transparenca.al, i cili u lançua nga kryeministri Edi Rama. Ne kemi vënë dispozicion të universiteteve një instrument garancie. Një instrument garancie që sigurisht duhet përdoret nga universitetet dhe patjetër që do të monitorohet nga qeveria për aq sa i takon qeverisë, sepse kjo nuk është një detyrë e qeverisë, është një detyrë e universiteteve në kuadrin e autonomisë universitare. Ne, tha kryeministri, do të kryejmë investimin më të madh se që është investuar në 30 vite të marra së bashku për universitetin, nga pikpamja infrastrukturës, laboratoreve dhe mjeteve didaktike, ndërsa punësimin e studentëve Rama e shikon në rrugë të mbar. Kemi filluar me 373 të parët, tani më ata janë pjesë administratës, studentë që kanë përfunduar me 9 dhe me 10, po përgatitet thirrja e dytë, të gjitha vendet e lira të punës në nivel specialistësh në administratën publike dhe në pjesë të administratës që nuk hyn në shërbimin civil, po marrim për shembull hipotekat apo aluiznin apo të tjerë, do të jenë në dispozicion të atyre që kanë mbaruar me 9 dhe me 10 vjet, par vjet dhe pastaj do të shtrihemi edhe më tutje. Të diplomuarit me 9 dhe me 10 njoftoi Rama gjithashtu do të punësohen edhe në shërbimin ton diplomatik, të cilin e quajti të goditur nga pasojat e rënda të nepotizmave e të klientelizmave të së shkuarës. Një platformë mësimi online është vënë në funksion dhe po aplikohet në disa shkolla të Tiranës prej një muaji. Ndjekim Juli Ristanin. SchoolMe është projekti digital i aplikuar së fundmi në disa nga shkollat e Republikës së Shqipërisë. Në shkollën Mistomame, ky projekt ka gati një muaj që po aplikohet. Në platformën digjitale kanë akses jo vetëm nxënësit dhe mësuesit, por edhe prindrit. Mësuese Suzana vendos fjalkalimin dhe nis shpjegimin për thyesat. Çfarë tregon thyesa? Thyesa tregon kur diçka është ndarë në pjesë të barabarta. Mësuese me 30 vjet përvojë në shkollën Mistomame, Suzana ua konkretizon mësimin edhe me një video. Fëmijë, a e dini se planeti ynë ka 30 tokë dhe 70 ujë? Më e madhe është 70. Ky projekt synon që të praktikoj kompetencën digjitale
dhe t'ua bëj mësimin fëmijëve sa më tërheqës, sa më të kuptueshëm. Nga shtëpia, prindrit të hapin, të shohin mësimet e shpjeguara, ose kur fëmijët mund të mungojnë në shkollë, kanë mësimin të shpjeguar në këtë platformë. Çdo prind ka akses, sepse ka adresën e tij personale fëmia. Shkolla ka rreth 900 nxënës dhe gati të gjithë zhvillojnë mësim në platformën SchoolMe. Cili nuk ka kënd të drejtë? Paralelograme. Për numër, goja. SchoolMe do të thotë shkolla ime. Mua më duket shumë i mirë ky projekt sepse të ndihmon që ti kuptosh më mirë mësimet. Mua më pyesin prindrit se çfarë mësove, e hapim SchoolMe, shohin mësimin që ne kemi bërë dhe më pyesin për mësimet. Ndodh që ta mësosh një bashkë edhe ti dhe prindi një mësim? Ka ndodhur të thyesa të mamin tim se s'po i kuptonte se më thoshte mua shumësoj drejt se sa ti shumësosh kryq. E pa te SchoolMe dhe besoj se ajo e mori mësimin. SchoolMe po aplikohet në 35 shkolla 9 vjeçare në të gjithë vendin. Policia e Shkodrës zbardhi vrasjen e shtetasit Nardi Poli nga Shkodra. Sot janë arestuar 3 të rinj dhe 1 i katërt është në kërkim. Të ndaluarit janë Alfred Martini, 20 vjeç, Gilbert Toma dhe Kleandro Toma. Ata kanë mbështetur autorin e vrasjes, një 27 vjeçar, që është identifikuar dhe shpallur në kërkim. Gjatë veprimeve hetimore u bë i mundur sekuestrimi i automjetit, i cili është përdorur nga autorët për ndjekjen e viktimës, orientimin e ekzekutorit, kryerjen e vrasjes, djegjen e motorit dhe largimin bashk me ekzekutorin. Policia ende nuk i ka bërë të ditura arsyet e këtij ekzekutimi. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka shkarkuar nga detyra zëvendës ministren e drejtësisë Vesna Mikić, e cila vjen nga radhët e subjektit politik Lista Serbe. Haradinaj përmes një postimi në Facebook tha se ky vendim u mor pasi Mikić deklaroi se bombardimet e NATO-s në ish Jugosllavi 20 vite më parë ishin genocid ndaj shtetit dhe popullit serb. Sipas kryeministrit Haradinaj, deklarimet të tilla janë të papranueshme dhe përkojnë me gjuhën e urrëties. Haradinaj tha se Mikić i bëri këto komente në Ministrinë e Drejtësisë. Serbia ka kujtuar bombardimet e NATO-s mbi të në vitin 1999. Presidenti Vučić tha se vendi ishte i vetëm përballë aleancës së të pasurve dhe mira ton bombave dhe se kjo aleancë mori një pjesë të territorit e ja dha dikujt tjetër. Serbia shënoi 20 vjetorin e sulmeve ajrore të NATO-s që detyruan Beogradin të tërheqë trupet e tij nga Kosova dhe të jap fund konfliktit që mori 10 jetë njerëzish. Ceremoni përkujtimore u mbajtën në të gjithë vendin me atë më kryesore në qytetin jugor të Nishit, ku ishte i pranishëm dhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Një siren u dëgjua në orën 7:45 pikërisht në kohën kur nisën bombardimet më 24 mars të 99-s dhe në një ekran të madh u shfaqën pamje nga sulmet. Ne ishim të vetëm përballë fuqisë më të madhe ushtarake në botë, koalicionit të pasurve dhe të fuqishmëve, përballë 22.000 tonëve bomba e raketa dhe përballë qëllimit atyre të dukshëm, të na mundin e të na përshëronin ne dhe të jepnin një pjesë të territorit ton dikujt tjetër. Milošević urdhëroi trupet e tij të tërhiqeshin nga Kosova më 10 qershor 1999. Forcat e NATO-s ndërkohë morën në shënjestër në Serbi me 10 objektiva ushtarake, por edhe infrastrukturën si ura, hekurudha apo rrjetin energjetik. Numri viktimave civile zyrtarisht nuk është përllogaritur asnjëherë dhe varion nga 500 sipas Human Rights Watch deri në 2500 sipas zyrtarëve serb. Më herët gjatë ditës ambasadorët e 8 vendeve perëndimore, Kanadas, Francës, Italisë, Gjermanisë, Hollandës, Norvegjisë, Britanisë dhe SBA-s bën ndërimet e tyre për viktimat civile në një monument në Beograd. Ndeshja Andora-Shqipëri është sot në mbrëmje, ndërsa ekipi kuqezinj është ndërkaq me trajnerët e rinj. Endi tufa ndodhet në Andora dhe prej andej do të na tregojë se cili është formacioni me të cilin do të dalë në fushë kombëtarja jonë.
Përshëndetje, atëherë Genda, mund të them se për formacionin ende nuk është se ka diçka përfundimisht të zyrtar, do ta duhet rreth një orë e gjysmë përpara fillimit ndeshjes për të patur formacionin zyrtar, megjithatë ka një lloj formacioni paraprak, të cilin mund t'ja përmend Berisha sigurisht në port, në repartin e mbrojtjes do të jetë Hysa, Gjimshiti, Ismaili dhe Veseli është në diskutim, duke qenë se ka patur kavilje ndisi të lënduar, kështu ka dalë dje nga seanca e fundit servitore dhe është në balotazh me Ali, nëse do dëmtohet. Ndërkohë që në mesfurt do të kemi thuajse një ndryshim rrësor, kemi Bashën, Gjakën dhe Kaçën. Reparti i sulmit do të jetë me 3 lojtarë tashmë, Uzuni, Grezda dhe Sadiku është sulmuesi vetëm i cili do të jetë në këtë ndeshje të sotme. Pra kemi një formacion 4-3-3 me sigurisht me tipare sulmuese për të kërkuar me do e mos fitoren për këtë mbrëmje të sotme. Dhe cilat janë në fakt synimet e ekipit kuqezi për këtë ndeshje? Atëherë objektivi është për të përmbysur atë fillim jo të mirë që bëm në këto eliminatorët e Euro 2020-s me Turqinë. Kemi përballë një nga rivalet më dobët të grupit në letër, por që edhe në ndeshjen e tyre që kanë luajtur me Islandën, skuadër tjetër të grupit son 2 ditë më parë, Andorra me vështirësi është mundur nga Islanda me rezultatin 2-0. Kështu që pavarësisht parashikimeve në letër, mbetet një ndeshje për të konsideruar maksimalisht, edhe pse përfaqësuesja jon po kalon një periudhë tranzitore deri diku me 2 trajner provizor siç është Bulku dhe Mema. Gjithsesi, bëhet fjalë për një shtet, siç e shiti dhe pas mej, që nuk është se ka ndonjë interes shumë të madh për ndeshjen dhe kryesisht për futbollin. Ndiqim një reportazh se çfarë është futbolli në Andorra në përgjithësi. Andorra është një nga 5 shtetet më të vogla në Europë dhe si e tillë edhe futbollin e ka në nivele amatore. Kjo dhe për faktin që nuk ka një kampionat vendas dhe futbollistët luajnë me kohë të pjesshme. Federata e futbollit të Andorrës është krijuar në vitin 1994. Dhe në vitin 1996, kjo përfaqësuese ka zhvilluar ndeshjen e saj Parku dhe Estonisë, të cilën e ka humbur me rezultatin 6-1. Në historinë e saj, kjo përfaqësuese ka vetëm 6 fitore, një prej tyre dhe të parën, në bazë të statistikave edhe me fitoren më të thellë, është ajo përballë Shqipërisë në vitin 2002 me rezultatin 2-0. Në atë kohë përfaqësuesja kuqezi drejtohej nga Suleman Demollari. Kjo është hyrja kryesore e Stadi Nacional stadiumit ku do të zhvillohet ndeshja mbrëmjen e sotme. Le të zbulojmë më tepër rreth këtij stadiumi i cili sigurisht plotson standardet minimale për zhvillimin e ndeshjeve kualifikuese europian. Ndërkohë kjo është dera e dhomës së zhveshjes së përfaqësueses shqiptare, ku duhet pra të zhvishet dhe për ndeshjen e mbrëmjes sotme. Andorra ndeshjet e saj deri në vitin 2014 i ka zhvilluar në stadiumin komunal. Për vitin 2014 deri më sot, zhvillohet në stadiumin nacional që është këtu pas meje, dhe ku mbrëmjen e sotme do të mbres në fushën e lojës edhe Shqipëria në këtë ndeshje kualifikuese për Europianin Euro 2020 përballë Andorrës. Një stadium i cili është jashtë standardeve të UEFA-s, por që gjithsesi me sa duket UEFA këtëherë ka mbyllur sy e vesh pasi bëhet fjalë për një distancë shumë të madhe të këtij stadiumi nga aeroporti, rreth 300 kilometra është aeroporti më i afërt me stadiumin nacional ku do të zhvillohet ndeshja e sotme. Kapaciteti i tij është rreth 3800 vende dhe për këtë ndeshje të sotme pritet të jetë i gjithë i ezauruar. Për Top Channel nga Andorra, Endi Tufa. E ndërkaq Franca është në grupin ton dhe ajo pret Islandën. Përveç sfidës me Andorrës dhe Shqipërisë, një tjetër ndeshje e grupit H të kualifikueseve të Euro 2020 është edhe ajo mes Francës dhe Islandës, që do të luhet në Stade de France të Parisit. Skuadra kampione e botës fitoi bindshëm 4-1 ndaj Moldavisë dhe ndaj Islandës do të kërkojë të përsërisë suksesin e sfidës së parë, por trajneri Didier Deschamps nuk do të ketë në dispozicion në këtë përballje Kingsley Coman për shkak të një problemi në shpinë. Edhe pse në letër është dukshëm shumë favorite, për Francën nuk do të jetë lehtë përballë Islandës që në Evropianin e 2016 i bëri të gjithë për vete me paraqitjen e saj të jashtëzakonshme, teksa u eliminua në çerek finalet e evenimentit pikërisht nga transalpinët. Franca vjen në këtë ndeshje me një bilans pozitiv në 16 ndeshjet e fundit zyrtare, teksa ka regjistruar 12 fitore, 3 barazime dhe vetëm një humbje, ndërsa Islanda në 16 ndeshjet e fundit të saj ka fituar vetëm 1, ka barazuar 6 dhe ka humbur 9. Herën e fundit që Franca dhe Islanda u përballën me njëra tjetrën ishte në 11 tetorin e vitit 2018, një sfidë kjo që përfundoi me barazimin 2-2. Sfida e sotme është e 14-ta mes Francës dhe Islandës me skuadrën franceze që ka 9 fitore, 4 barazime dhe asnjë humbje në 13 sfidat e para me islandezët. Ai që do të vërë drejtësinë në ndeshjen mes Francës dhe Islandës është arbitri rumun Kovac, që do ndihmohet edhe nga anësorët Marinescu dhe Artene.
Një talent futbolli që mund të jetë Messi i ri, po mbahet në nënvëzhgim nga Real Madridit. Ai është një 13 vjeçar me origjinë shqiptare. Quhet Olge Balliu, është 13 vjeç me origjinë shqiptare dhe ka bërë për vete një klub legjendar si Real Madridit. Orët e fundit në internet ka filluar të qarkullojë dhe të bëjë xhiron e botës një video e voglushit shqiptar, teksa bën 198 xhonglime me një top tenisi. Madje kanë filluar të quajnë atë Lionel Messi i ri. Messi kishte bërë 180 xhonglime, tregon babai i voglushit, Lulzim Balliu, që filmoi arritjen e të birit që aktualisht është te Citadela. Tashmë mbi të i ka hedhur syt pikërisht Real Madridit që po e vëzhgon me vëmendje, duke ditur se nuk mund ta marrë në radhët e tij përpara moshës 16 vjeçare. Olge, 1,45 cm i gjatë, u përzgjodh nga Real Madridit për ta pasur në akademinë e tij gjatë zhvillimit të një turneu në Itali. Olge ka shkuar pasionin për futbollin nga bashkëshorti im, tregon për Ansën nëna e me topin në këmbë dhe kur ishte 5 vjeç bëri 100 xhonglime. Idhulli i tij është Messi, ka të njëjtin fizik dhe e sheh veten tek ai. Cristiano Ronaldo është shumë ndryshe edhe pse Olge është tifoz i Juventusit. Për sa i përket provës me Realin e Madridit, Mimoza tregohet e kujdesshme teksa deklaron se ka shumë entuziazëm, por edhe shton se duhet parë nëse ka të ardhme apo jo. Presidenti turk Erdogan është mbështetësi kryesor i nismës për ta kthyer ndërtesën monumentale të Shën Sofisë në Stamboll në një xhami, siç ka qenë para vitit 1935. Kisha e Shën Sofisë, ndërtuar në shekullin e 6 dhe më pas me rrëzimin e Konstantinopolës, u kthye në xhami nga otomanët. Ka shumë gjasa që të ndryshohet statusi ligjor i Muzeut Shën Sofia, një prej monumenteve më të njohura të Stambollit dhe sajti i trashëgimisë botërore sipas UNESCO-s, duke e kthyer sërish në një xhami, siç ishte para 1935-s. Edhe kjo është deklaruar nga vetë presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Sipas tij, ky nuk është një propozim jo normal, nuk është diçka e pamundur, thot ai. Mund të bëhet lehtësisht. Ne mund edhe ta quajmë xhamia e Shën Sofisë, në vend që ta quajmë muze dhe të gjithë ta vizitojnë atë papagesë, tha Erdogan në një intervistë për mediat turke. Dhe ai mori si shembull xhami të tjera historike në Stamboll, si xhamia blu e Sultan Mehmetit, ku vizitorët dhe besimtarët mund të hyjnë falas. E ndërtuar në shekullin e 6 nga perandoria romake e lindjes, Shën Sofia shërbeu si seli e kishës ortodokse bizantine për 916 vjet dhe u shndërrua në xhami nga sultani Fatih Mehmet pas pushtimit otoman të Stambollit në 1453. Pas punimeve të restaurimit në erën otomane dhe shtimin e minareve nga Sinan Mimari, Shën Sofia u bë një prej monumenteve më të rëndësishme të arkitekturës botërore. Mësuesi më i mirë në botë është një mësues fizike dhe matematike në Kenya. Ai ka marrë çmimin për përkushtimin e tij për mësimdhënie. The winner of the Global Teacher Prize for 2019 is Peter Tabachi. Një mësues matematike dhe fizike në një shkollë të mesme në një fshat të thellë të Kenias është shpallur mësuesi më i mirë në botë për 2019 dhe Hugh Jackson i ka dorëzuar atij në një ceremoni në Dubai çekun prej $1 milion që shoqëronte çmimin. Peter Tabici ka dhënë shumicën e të ardhurave të tij për nxënësit e varfër, por tani duket se është shpërblyer. Ai jep mësim në një fshat gjysmë të braktisur në Pwani të Kenias, ku thuajse 1/3 e fëmijëve janë jetim ose kanë vetëm një prind, dhe ku etja dhe uria janë të kudo ndodhura. Tabici u zgjodh si mësuesi më i mirë mes 10.000 aplikantëve për çmimin global të mësimdhënësve. Pasi pavarësisht pengesave, ai ka inkurajuar nxënësit e tij të vazhdojnë shkollimin dhe të kualifikohen për gara ndërkombëtare në shkencë dhe inxhinieri, si edhe të shkojnë në kolegj. Çmimi jepet nga Fondacioni Varkej çdo vit. Fituesi zgjedhet nga komisionet të përbëra nga mësues, ekspertë të arsimit, gazetar, sipërmarrës, biznesmen dhe shkencëtar nga e gjithë bota. Vitin e kaluar, ishte një mësuese britanike e artit që u vlerësua për punën e saj. Sot në Top Talk do të flitet për nismën e fundit të qeverisë për të krijuar një korporat shtetëror që do të realizojë investime publike, por edhe për rastin e pastrimit të parave në Shqipëri. Efektet dhe rrisjet e tyre do të jenë në fokus të analizës së ekspertit e ekonomisë Adrian Civici.
E kemi mbritur kështu në fund të këtij edicioni. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.